Prokuroria e Durrësit sekuestroi hishotelin Volga në ndyshimin se është përfituar nëpërmjet falsifikimit të dokumenteve, shpërdorimit të detyrës, pastrimit të parave e veprimtarisë kriminale. Në një njoftim për mediat thuhet se hetimet nisën pas kallëzimit të bërë nga Zamir Hasa, i cili ka hapur dhe një proces gjyqësor në kohën kur prona ju dhurua shullazit në shenjë mirënjohjeje. Prokurorisi kanë lindur dyshime të forta për palishmëri në veprimet e kryera mbi ndryshimet apo tjetërsimin e pronës në favor të shullazit. Këto veprime sipas akuzës janë bërë në zyrën hipotekore, zyrat notariale, por dhe në gjykatën e Durrësit, e cila ka marrë vendim në kundërshtim me vendimin e gjykatës së lartë lidhur me këtë objekt. Kalvari i pronës e ka zanafillën në vitin 2003 kur Komisioni i Kthimit dhe Kompensimit një të drejtën e pronësisë së ish hotel Volga trashëgimtare së lishme Alie Fortuzi. Aso kohë trashëgimtarja jetonte në Greqi dhe për çështjen e pronësisë ishte kujdesur Zamir Hasa. Sipas dosjes rezulton se në të njëjtën ditë që është bërë regjistrimi në hipotekën e Durrësit, Alie Fortuzi ka dorëzuar dhe një trashëgimi testamentare në emër të Zotit Hasa. Por në rrethana ende të paqarta në të njëjtën ditë me regjistrimin në hipotekë të pronës në emër të Alie Fortuzit, rezulton se ajo i është shitur shtetasit arab Muhammed Abdullah Bavazer. E sikur mos të mjaftonte kjo, në kohën që gjykata e lartë me vendim të dërmbjetëm kishte urdhëruar pezullimin e regjistrimit, gjykata e Durrësit në një tjetër proces i njohu të drejtën e pronësisë shtetasit arab. Në vitin 2014, shoqëria arabe në shenjë mirënjohje dhe pas një lloj kushti, pjesë të mbetur të pasurisë i adhuron shullazit. Kjo sipas organit të akuzës është kryer në kundërshtim me ligjin.